për Fabio Ibrailiu, 21 vjeçarin që ka aksidentuar. Ne do të shkojmë në këtë momente në një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren ton Lushnjë. Të përshëndes Anila. Cilat janë hollësitë e detajet më të fundit të kësaj ngjarje që në fakt mbetet ende mister dhe është e paqartë? Natyrisht është një aksident i çuditshëm, mund ta quajmë. Rreth orës 21:50 minuta mbrëmjen e djeshme në aksin nacional Lushnjë-Rogozhin, pranë fshatit Konjak, ka ndodhur një aksident ku një automjet për shkak të shpejtësisë në lëvizje ka dalë nga rruga duke përfunduar brenda borrit të kësaj banese që ju shihni pas krave të mi. Barierat metalike të autostradës të pak 100 metër janë shkëputur nga vendi duke përfunduar në borrit e të paktën tre banesave. Të gjitha pemët mbjella në këtë aks rrugor, si pemët të cilat janë mbjellë për hjezimin e rrugës, por edhe pemët brenda banesave private janë të gjitha të shkatruara. Por ajo që ka mbetet ende e mistershme është fati i drejtuesit automjetit. Ai nuk është gjetur që prej momentit të aksidentit. Megjithse në vend ngjarje ka ardhur forca të shumta të policisë, ka ardhur mjet i zjarfikse, ka qenë familjarët e djalit 21 vjeçar, kanë qenë banorët e kësaj zone që kanë kërkuar madje deri në 4 të mëngjesit të ditës së sotme, kërkimet nuk janë ndërprer, por fati 21 vjeçarit ende nuk dihet. Thonë si pas familjarve, a i në atë moment për para se të ndodhte aksidenti, ka lënë babajnë e ti në pun i cili është i punësua në një nga pikat e karburantit buzë rrugës ku ka ndodhur aksidenti dhe më pas do të shkonte në punën e ti, e cila është po e njëjtë, po në një tjetër pikë karburanti, po në këtë aks rrugor nacional, disa metra larg vendit të aksidentit. Në pamjet të parë, nga pamjet e aksidentit të mbrëmshëm, makina është e gjitha e coptuar. Motori i saj për shkak të përplasjes ka dalë jashtë automjetit, ka dalë nga vendi, xhama të thyer, brenda ka njolla gjaku. Madje policia ka gjetur si provë materiale edhe telefonin e djalit, aty atletet e tij, disa rrobat e tij të grisura, pra gjithçka ka qenë jashtëzakonisht e shkatëruar në atë moment, por pavarësisht kërkimeve në një territor të gjerë, përsëri trupi i tij nuk është gjendur. Madje është pyetur dhe të gjitha spitalet e Lushnjës, të Fierit, Kavajës, Beratit, Durrësit, janë pyetur disa spitale, Tirana, sot, nëse janë paraqitur apo jo persona të plagosur nga aksidentet për ndihmë mjekësore, por pa rezultat. Asnjë gjurmë të tij nuk është gjendur dhe në këto momente që ne po flasim, policia e shtetit i ka ndërprerë kërkimet, të paktën këtu në vend ngjarje. Vetëm familjarët të cilët, kryesisht prindrit e tij, nëna dhe babai, nuk janë larguar gjatë gjithë natës dhe gjatë mëngjesit të sotëm, vazhdojnë të kërkojnë në bimësin e gjërë dhe të madhe që ndodhet në zonën e Konjakit. Pra gjithçka mbetet e çuditshme. Anila, edhe për vetë faktin se si do duhet këtë ndodhur ky aksident, natyrisht që mbetet, ka shumë për të zbuluar, për të arritur një përfundim, po gjithsesi shkaku kryesor mbetet shpejtësia e lartë apo jo, të paktën nga policia, të paktën e policisë, të paktën deri më tani. Policia duke parë në vend ngjarje dyshon që shkaku kryesor i këtij aksidenti është shpejtësia tej normave. Maci i shpejtësisë në makinë, kilometrazhi shënon 160 km në orë, që mendohet si pas policisë së Lushnjës, kjo ka qenë shpejtësia me të cilën djali drejton të automjetin. Mendoni, është vetëm një 21 vjeçar dhe 2 vite kishte që e kishte marë automjetin i cili ishte dhe në pronësit të babajt. Madje, i ati mbrëmjen e djeshme tregonte që nuk donte t'ja linte djalit të drejton të automjetin e ti, po për shkak se duhet të shkonte në fund, pasi thash dhe më herët, ata punojnë të dy në dy pikat të ndryshme karburanti për gjatë aksit ku ndodhi dhe aksidenti, dhe ndoshta shpejtësia për të arritur orarin e punës ka qenë shkak edhe këtij aksidenti. Megjithatë, policia
mendon se i gjithë ngjarja ka ndodhur për shkak të një shpejtie jashtë normave të lejuara, çka e ka bërë që drejtuesi automjeti të ndalë nga rruga dhe të përfundojë në oborrin e kësaj banese. Duhet të thënë diçka tjetër, ky nuk është rast i parë në zonën e Konjatit, por gjatë aktit rrugor lush një rrogozhin. Në fakt, tu do doja të ndërsha, konsiderohet një akt, le themi, problematik? Kjo është një njole zez, duhet thënë, sepse vjen një kthese me një hershme në këtë aks jo shumë e fort. Nuk është një kthese fort, ashtu si kundur cilësohet aksit rrugor. Do shta nuk evidentohet letësisht. Por mjetet dalin nga rruga, po thuaj se si stande banorët e kësaj banese nga intervistat e marra në përëmin e djeshme, çdo javë ka aksidente në këtë vend. Madje këtu ku ndodhem, disa vite më parë, rreth 7 vite, ka humbur jetën një grua e cila qëndronte në shkallët e banesës së saj. Një 70 vjeçare ka rënë makina duke dalë nga rruga në obor dhe e ka zënë poshtë gruan e cila humbi jetën në vend. Pra banorët janë të merruar për atë që ka u vjen nga rruga, pavarësisht se ndërtimi i banesave është bërë përpara se aksi nacional të gjindej. Rruga e vjetër ka qenë 150 meter nga ndërtimi i banesave ku aktualisht ato janë, por këto pamje, të paktën tre prej banesave i kanë posuaj se gjdo javë në mos një aksident ka që forë sa kjo mbrëmshmi, pjesës atë makinave u vinë në oborë. Ndaj dhe ata janë përpjekur të mbjellin pemë për të mbrojtur nga aksidenti. I shikoni pra që barierat vazhdojnë të ekzistojnë, përveç automjetit që është hequr nga vendngjarja, gjithçka këtu është e shkatëruar. Po, Anila, ka mundësi për kamera sigurie që mund të ketë aty pranë për të kuptuar, do shta në një moment tjetër se qëfar ka ndodhur realisht? Këto banesa nuk kanë kamera sigurie, por bizneset këtu pran kanë kamerat e sigurisë dhe si pas tyre e kanë parë makinën që lëviste me shpejtësi të madhe, asgjë tjetër nuk duket. Sepse kamerat më tepër janë të drejtuar nga vetë biznesi, se sa nga aksi rrugor, pasi është të paktën 50 metër largë dhe kamerat e rrugës nuk ekzistojnë, por kamerat e bizneseve apo të hoteleve, sepse duhet thënë që përgjatë këti ka edhe disa hotele, disa restorante, pra janë të këtyra më tepër në oborrit e bizneseve të tyre, ndërsa të paktën tre shtëpit ku janë tashmë të prekura nga aksidenti i mbrëmshëm e të mëparshëm rrugore, nuk kanë vendosur. Kjo banesë ku ndodhem në fakt më informojnë që për shkak të aksidenteve kanë emigruar dhe kanë 15 vjetë që nuk janë kthyer më në shtëpi, sepse kanë menduar që kur e ndërtuan banesën, nuk e dini që makinat nga aksi nacional dhe të përfundonin kaq shpesh në rrugë dhe kanë zgjedhur të braktisin këto rruga duke u larguar, këto banesa duke u larguar në emigrim. 15 vjetë më thonë kushërinë të kësaj banese nuk kanë shkelur asnjë ditë në këtë shtëpi. Më falni, më thonë e gjetën. Po, Anila. Është gjetur trupi. Janë informacioni më i fundi që është gjetur trupi i 21 vjeçar Fabioli Braliu. Disa metra ku unë po flasë në një shtëpi. Ashtu, kamera mund të filmoj. Jo, nuk mund të filmojmë direkt, mund të ndërpresim. Po, Anila, do të shkëputim për momentin, merë kohën të ndesat të marrësh informacionet, duke qënë se sa po është zbuluar edhe trupi 21 vjeçarit, pra Fabiol Ibraliu, i cili mbrëmjen e djeshme me shpejtësi të lartë, pak tonë si pas informacioneve dërit më tanishme të policisë është aksidentuar, nuk e di mende nëse bëhet fjalë për një trup pa jetë apo është ende gjallë i riu 21 vjeçar, por besoj për pak minuta do të lidhemi sërish me gazetaren tonë Anila Sefa në Lushnjë, e cila ndodhet në vendngjarje për të na dhënë edhe informacionet më të fundit rreth kësaj ngjarje.